E Tupan, Edhe me për Tupan. shambull, qysh e keni këtë pjesën e dasmave, qysh e ndoni, e keni edhe Tupanin edhe Sintin të përshima, edhe qysh, një herë me Sint, të bëni kita atmosferën, tani për shambull, kur është qifti ose diqka, shkëni me Tupana. Po. E, hajda, Luina, diqka me Tupan? Po. Hajde. Sigur. Shohem. Ullon, falinderit shumë. Cilat pëlqan ma shumë, Ullon, ty? Cilën e ki kështu për qefe? Për qefe, kam Sintin. Sintin e ki për qefe, edhe pse me Tupana keni